10 vite burg mund të dënohet çdo person i cili posedon një qen, i cili përket një race agresive në rast se nuk përmbush masat e reja ligjore, të cilat do të propozohen nga Ministria e Bujqësisë. Për drejtorin e veterinarisë në Ministrinë e Bujqësisë, Edi Fero, amendimet e reja në ligjin për veterinarinë do dërgohen për miratim në kuvend brenda muajit shtator. Do ketë disa sanksione akoma më të rrefta që do jenë nga gjoba që ne aktualisht kemi gjoba 50 deri në 200 lekë të vjetra, por do jenë edhe në penalitete akoma më të forta siç janë deri në 10 vjet burg. Një tjetër ndryshim në ligjin për veterinarinë do të jetë edhe regjistrimi detyrueshëm nga ana e pronarëve të qenëve të tyre në polici. Aktualisht ne po fillojmë të punojmë në lidhje me bazën ligjore për identifikim, regjistrimin e të gjithë kafshëve me pronar. Janë dhe një potencial i mundshëm për të kthyer në qenë ndacak dhe qenë në rrugat, sepse një pjesë e mirë e pronarëve pasi u del qefi, pasi nuk kanë më dëshirë të mbajnë një qenë të tillë, e lëshojnë në rrugë dhe i kthehet në qenë ndacak. Kështu që për ne shumë shpejt, pra unë mendoj që jo më larg se tetori, ne do kryem të gjithë këtë procedurë që të gjithë qenë me pronar të regjistrohen nëpërmjet një database që do ketë nëpërmjet sistemit të identifikimit regjistrimit. Këto ndryshime në ligjin për veterinarinë vijnë pas publikimit në media të videove ku qenë të racave të rrezikshme si pitbull apo rottweiler lëvizin pa maska në hapësira publike, duke u shëndruar kështu në rrezik për qytetarët.